Më thuaj sekretin si një budalla mund të bëhet i pasur, plas keq në kuvend. Debatet forta ka pasur në kuvend mes deputetit të Partisë Socialiste Damian Gjiknuri dhe deputetit të Partisë Demokratike Agron Shehaj. Gjatë fjalës së tij, Gjiknuri u drejtua me ironi Shehajt duke i thënë ndër të tjera: "Më trego sekretin se si një budalla mund të bëhet i pasur, se do i jepe i shpresa miliona njerëzve." Pas kësaj, Shehaj ka reaguar i revoltuar nga vendi duke kërkuar fjalën për replik, por nuk i është dhënë. Me tonet e larta, Shehaj u drejtua Gjiknuri duke i thënë se ka punuar, por ai nuk e njeh punën. Pjesë nga debati. Damian Gjiknuri, unë nuk erdha këtu për të bërë debate, sa her idioti do bishëm, mos e përdor këtë foltore për të zvendësuar gjykatën e Tiranës. Ti e një rast interesant, ti sfidon ligjet e natyrës se si ka mundësi të bëhesh ti pasur me këtë pamje dhe budallëqet që thua. Ti duhet të jesh një rast i mirë për të studuar. Po të që për ndërtim, shikon ndërtimin tënd se ke ndërtim aty je fshehur me emër tjetër. Më trego sekretin se si një budalla mund të bëhet i pasur, pasi do t'u jepe i shpres miliona njerëzve. Shehaj, një hajdut je thjesht një hajdut, e kupton? Gjiknuri, shko në gjyq. Shehaj, ti e kontrolon drejtsin, hajdut. Qepe, kam punuar Damian, por ti nuk e di se çfarë është puna.